Parlamenti mblidhet sot sërish në seancë plenare, ku në rendin e ditës pritet të diskutohen edhe ndryshimet e reja në buxhet. Në komunikim të drejtë për drejtë kemi kolegun Anxhelo Harunin. Anxhelo, çfarë parashikojnë këto ndryshime? Atëherë, këto janë ndryshimet e treta që i bëhen buxhetit të vitit 2020. Fillimisht kujtojmë kanë qenë në tërmeti 26 nëntor, i cili detyroi të rishikonte planet qeverinë, ndërkohë më pas edhe fillimi i pandemisë në fillim të marsit bëri që sërish të ndryshoheshin, të alokoheshin fonde kryesisht për shëndetësinë. Tashmë jemi në rishikimin e tretë, i cili kalon tashmë me një akt normativ parlamentit. Ndryshimet në buxhet kanë hyrë në fuqi, duhen thënë, pavarësisht se presin miratimin nga parlamenti, pasi është përdorur metoda e aktit normativ Fshillit ministrave, e cila ka një kohë kufizuar, dhe tashmë gjithçka bëhet zyrtare me miratimin nga parlamenti. Po, cilat janë ato ndryshimet konkrete të cilat prekin buxhetin e këtij viti? Në krahun e të ardhurave, që është se sa para do t'i hyjnë buxhetit të shtetit, kemi një tkurrje të ndjeshme, një parashikim me 63.1 miliard lekë më pak. Kujtojmë që ecuria e mbledhjes së të ardhurave, qoftë nga tatimet, qoftë nga dogana, qoftë edhe nga ekonomia në tërësi, ka qenë shumë e dobët për shkak të ndikimit tashmë ekonomik që kriza ka dhënë në të gjithë vendin. Po ashtu, nga krahu shpenzimeve, pritet një rritje e ndeshme me 30 miliard lekë të shpenzimeve, qoftë për shpenzime operative, për paga, apo për edhe për investime kapitale të cilat do të kryejë qeveria. Në total, kemi një deficit buxhetor i cili do të kap këtë vit normën historike rekord prej mbi 1 miliard euro. Çfarë do të thotë kjo? Nëse përkthejmë raport me madhësinë e ekonomisë, është 8.2% e ekonomisë shqiptare, e cila këtë vit do të shkojë si deficit në buxhet. Pra është kjo diferenca midis të ardhurave që merr qeveria dhe atyre që shpenzon. Por për çfarë do të përdoren këto para shtesë që të gjithë presim të shkojnë edhe për rimëkëmbjen e ekonomisë? Në të vërtetë, pjesa më të madhe të fondeve, pjesën e luanit, le të themi, nuk e merr shëndetësia, por e marrin projektet infrastrukturore. Një shumë e konsiderueshme i shkon detyrimeve të prapambetura, pra janë borxhe që shteti shqiptar i ka kompanive private që kanë kryer punë dhe nuk e ka shlyer, po ashtu një pjesë shkon për rrugë të reja dhe duket se kjo do të jetë edhe formula e qeverisë për një rimëkëmbje ekonomike. Nuk kemi grante direkte apo subvencione të tjera për bizneset, qoftë vogla, qoftë mëdha. Shëndetësia ka një rritje të lehtë të buxhetit, kryesisht që shkojnë për testet e reja, pajisje laboratorike dhe gjithçka tjetër që hyn në funksion të COVID-19. Nga ana tjetër, sigurisht që edhe borxhi publik rrjedhimisht duhet të rritet dhe këtë vit do të kap sërish shifrën e rekord prej 80%. Por, thënë kjo, buxheti vitit 2020 ndoshta nuk plotëson të gjitha ato kërkesat reale që ka ekonomia në këtë moment dhe do të presim edhe prezantimin e një plani afatgjatë, pavarësisht se nuk do të ketë një paketë tretë, presim se si do të jetë plani qeverisë për të rikthyer ekonominë atë çfarë ishte para pandemisë. Ndërkohë, në këtë sesion parlamentar ishte parashikuar të miratoj edhe amnistia fiskale dhe penale, por pati një shtyrje në muajin shtator. Cilat ishin arsyet e këtij vendimi? Në fakt që në fillim që kur është prezantuar ka qenë ndoshta ligji i sjell nga qeveria më i debatuar, më i kundërshtuar nga të gjitha palët, duhet të thënë. Në komisionin parlamentar si të ligjeve si të ekonomisë ku diskutua ky projekt ligj, u vendos që të shtyej për në shtator diskutimi i tij. Dhe arsyet që u dhan ishin thjeshta. Kishte një kërkesë edhe pyetje dhe propozime të shumta nga grupe interesi, qoftë aktorë të cilët do të marrin pjesë në procesin, siç janë sistemi bankar shqiptar, të cilat duan të dinë edhe rolin që do të kenë në këtë proces, se si mund të evitojnë pastrimin e parave dhe procedurat që duhet të ndjekin. Pashtu, ka qenë edhe një replikë e fortë, një ndikim i fortë ndërkombëtarëve, të cilët shpeshherë kanë bërë edhe apel të drejtë për drejtë qeverisë të mos vazhdonte me këtë projekt apo kanë kërkuar ndryshime të mëtejshme. Çfarë parashikon në vetvete projekti i amnistisë fiskale? Ndoshta është hera parë që kryhet një amnisti në këto përmasa, jo për nga se sa persona do të përfitojnë, por fakti se do të falet evazioni fiskal, do të falet fshehja e pasurisë, si për bizneset ashtu edhe për individet. Nëse më parë u reklamua, le të themi, që do të ishin emigrantët të cilët kanë punuar në xhez jashtë vendit që do të përfitonin kryesisht, tashmë kjo lista e përfituesve është thyrë më shumë për nga bizneset që përgjatë viteve mund të kenë fshehur të ardhurat dhe le të themi ndoshta edhe mashtrimet me bilancë që mund kenë bërë përgjatë 30 viteve të fundit. Është një prekligj debatuar, por nga ana tjetër shtyrja krijon ka edhe një element tjetër. Siç pas ish ministrit të financave zoti Anastas Angjeli, do të kërkohet një konsensus politik mes palëve, që do të thotë do të kërkohet edhe pjesëmarrja e opozitës parlamentare ose le të themi miratimi i saj në këtë projekt ligj.
Pra do të kërkohet një konsensus i gjerë që dërkoj 2/3 të votave të parlamentit. Nuk është kjo një detyrim ligjor për të miratuar amnistin, por duket se është, le të themi, ndoshta një shenjë vullneti e majorancës, ndoshta që lidhet edhe me proceset e tjera siç janë tani në këtë moment ai reformës zgjedhore. Nga ana tjetër, vetë shtyrja e këtij projekt ligji për në shtator dhe diskutimet që pritet të vijojnë, ndoshta edhe procedurat për deri në miratim, dekreti i presidentit do të kërkojë kohë dhe vendos në rrezik afatin e zbatimit të projekt ligjit të amnistisë fiskale. Kujtojmë që duhet niste nga 1 janari 2021, por tashmë edhe mund shtyhet me disa muaj, por sërish do të zgjasë për një kohë një vjeçare. Kam dhe një pyetje të fundit, Anxhelo, pjesë e seancës së sotme do të jetë dhe fiskalizimi. Çfarë mund të themi për këtë proces? Atëherë edhe fiskalizimi sigurisht ishte ndoshta një nga ato pikat kryesore për të reduktuar normën e informalitetit të lartë që kemi në ekonomi. Ishte një projekt ligj i komplikuar pasi prezantonte edhe elementë rinj në sistemin tatimor shqiptar, që do të thotë që bizneset e mëdhaja, bizneset e vogla edhe individët kur bëjnë transaksione me para në dorë apo përmes bankave apo formave të tjera të pagesës, do të futen në elementin e faturës elektronike, që do të thotë që çdo transaksion që kryhet nga bizneset midis tyre apo me klient do të raportojë në kohë reale në drejtorinë e tatimeve. Është një projekt ligj kompleks i cili që në fillim kur u prezantua para një viti do të kërkonte kohë, do të kërkonte që administrata tatimore të rriste kapacitetet e saj, po për shkak të pandemisë, për shkak të vonesave me ngritjen e sistemit, ndoshta edhe gjetjen e një sistemi të ngjashëm i cili mund të zbatohet më mirë në Shqipëri, sigurisht që ka ndikuar dhe afatet tashmë për hyrjen në fuqi të fiskalizimit janë shtyrë, nëse prisnim që të niste nga shtatori këtij viti, do të presim 2021-shin për të nisur tashmë jo me transaksionet midis bizneseve me njëra tjetrën, po midis bizneseve dhe klientëve. Ishte gazetaria 2 CNN Anxhelo Harunin.